Çështja e Kosovës dhe shqiptarëve në Greqi, politika serbe në Kosovë dhe mekanizmat që janë përdorur, që nga çarmatimi i popullsisë, për ndjekjet, dëbimet, sekuestrimi i popullsisë, të dhënat për dëbimet masive të shqiptarëve dhe spastrime teknike të popullsisë që ishin në pushtetin grek, që nga momenti i pushtimit të territorit gjatë luftrave ballkanike deri më 1920-ën, zën një vend të veçantë në vëllimin e parë të botimit më të ri historik, historia e shqiptarëve në shekullin 20. Këto ngjarje përcillen përmes dokumenteve autentike, që trajtojnë momente të rëndësishme historike të Shqipërisë dhe popullsisë shqiptare deri në vitin 1920, për të vijuar më pas me vëllime të tjera të historisë shqiptare të shekullit të 20. Për të sjellë këto fakte, 43 historianë të ndryshëm kanë punuar me arkiva të vendeve të ndryshme të botës, ndërkohë që të vetmet ku nuk kanë pasur drejt për drejt qasje kanë qenë arkivat në Serbi dhe ato në Greqi. Ka dhe për Kosovën, ka dhëna shumë të rëndësishme nga arkivat maqedone, bullgare, serbe, që nuk kanë qenë të sintetizuar më parë për të gjitha aspektet. Po kështu është zgjeruar shumë informacioni për Çamërinë, për shqiptarët e Greqisë, janë dhënë me saksi në bazë të burimeve të shumta arkivore, gjendja e tyre, politikat e shtetit grek, kemi pasur vështirësi për arkivat e Beogradit, është e vërtetë. Në arkivat e Beogradit kemi marrë vetëm atë pjesë që kemi marrë përmes Kosovës dhe Maqedonisë. I kemi arritur, por jo në mënyrë të drejt për drejt. Ka qenë arkivat greke janë një mangësi, sepse ka refuzuar të na japin dokumente. Kemi bërë tentativa, kemi shkuar në Athinë, kemi çuar grupe pune, madje vetëm arkivat po dhe bibliotekat ishte shumë vështirë të shfrytëzoja. Është një konservatorizëm, refektarizëm ndaj përdorimit të arkivave prej tyre. Është një detyrë që mbetet për botimet e ashpra, sepse edhe ne jemi të ndërgjegjshëm që një botim nuk mund të realizojë gjithë pritshmëritë, e kuptoni, por në të ardhmen shpresojmë që këto janë pika që duhen thelluar kërkimin, të luftojmë që ne është interesant se ne arkivat tona janë shumë të hapura ndaj studiuesve grek, por ata nuk përdorin ditën standard. Meta pohon se një pjesë e arkivave serbe gjenden edhe në Shqipëri, megjithatë nuk është e njëjta gjë sikurse puna e drejt për drejt në arkivat serbe dhe qasje saktë burimore.